Këtë sezon jam thuj se ma i pregadit se as njëherë. Sezona e garave tashmë ka filluar. Garuesit po përgatiten që të dalin sa më të suksesshëm në këto gara. Për këtë, duhet mjaft investim, ushtrime e gjithashtu përforcim i performancave të veturës. Këtë po e bën edhe garuesi i garave Hill Climb, Gazmen Demoli. Ai ka gjetur përkrahjen e shumë kompanive në vend përmes sponsorizimit. Ne si kompani, tash e disa vite, vazhdimisht përkrahim sportistët në vendin tonë. Është shumë e rëndësishme që të paktën autoindustrinë me përkrah sigur kompanisë edhe vinë prej kësaj veprimtarie. Jemi shumë të lumtur që përmes përkrahjes tonë si kompani, Gazmendi ka arritë sukseset më të mëdha në garat vendore dhe gjithashtu edhe jashtë vendit. Është natsi kur t'i shojmë sukseset e ti dhe njëjtën kohë që edhe emni kompanisë tonë përmendet në vende tjera jashtë Kosovës. Gjithashtu, zotohemi që gazin do ta përkrajmë edhe në vitet në vazhdim dhe njëjtën në kohë përmes derivateve tona gazin do t'i arrijë majat në sportin e tij. Përveç autosportit, ata përkrajnë edhe shumë sportet të tjera. Ne realisht jo vetëm në autosport, po në gjitha sportet kemi dëshire dhe mundohemi që t'ju ndihmojmë sportistëve. Për mes dimesës tonë në për komunitetet ndryshme, arrim që sportin përgjithsi me dërgu në nivel tjetër. Po në vitet e fundit kemi pa një interesim jashtëzakonisht më të madhë në raport me autosportin sikur veprimtari, edhe kemi vendosë që një pjesë e buxhetit tonë në raport me ligjin e sponsorizimit të shkoj në autosport. Shpresojmë shumë që në vitet në vazhdim ne të arrisim sikur buxhet, po dhe njëjtën kohë federata si federate dhe autosporti sikur industri në pjesën e saj të fuqizohen dhe bashkarisht të rritemi edhe të kontribuojmë që gjeneratat e reja ta kenë shumë atlet pjesëmarrje në këtë sport. Ligji i sponsorizimit i cili liron më pas kompanit nga një pjesë e tatimit ka ndikuar që ato të përkrahin financiarisht më tepër sportistët. Ne si kompani ligjin e sponsorizimit përmes ndimesës që ju bojmë sportistëve në format ndryshme, e shohim edhe sikur promovim shërbimeve dhe produkteve që ne ofrojmë sikur kompani. Shpresoj që në vitet në vazhdim gjitha kompanitë në Kosovë pa asnjë lloj diference ta shohin ligjin e sponsorizimit sikur një mjet të promovimit të produkteve dhe shërbimeve të tyre, që një farë forme dy pjesë sikur kompania, po dhe njëjtën kohë klubet, manifestimet e ndryshme, sportistët të kontribuojnë dhe të përfitojnë në aspekt reciprok. Pra na promovojmë shërbimet tona, njëjtë në kohë duke i ndihmu një sportistin, një klubi, çfarë do kofta ai që t'i arrijë sukseset, edhe njëjtë në kohë të kontribuojmë në komunitet që sporti të kalojë në një nivel tjetër. Pra këto kanë me përfituar dhe gjeneratat ndryshme. Ideja është ne sikur kompani e shohim sportin nga fëmia deri te sportisti final ku edhe fiton. Gazmen Demoli tashmë është gati dhe shumë i përgatitur për këtë sezon. Këtë sezon jam thyse më i përgatitur se asnjëherë. Edhe kam fituar besimin e veturës sepse është një veturë shumë me dhe më thonë ka tjera kriterë, jo si veturat normale, dhe më adaptu ma shumë e veturën. Por sa është i shtrejnët kjo sport? Kjo sport është mjaft i kushtueshëm, dhe kjo veturë mrapa që veshini është me një kostë tjetër, dhe më thonë dhe pa ndimin e bashkëpunëtorëve tonë, si X-Fisin, Kadiu, Eurobi, Bora Klokotit dhe këta që nuk ishë mëjtë me arrit në këta, mirë po falë këtyne, kemi arrit dhe do të bojmë shumë e shumë për këtë sport dhe për këtë vend. Çfarë shpenzime ka për një sezon të garave? Një sezon për këtë veturë dhe për mua, pa i logarit shpenzimet e mija personale, është minimum rreth 30.000 euro. Duke u bazu në goma, në pjesë, në shpenzimet rrugëve të marë pjesë, minimum 30.000 euro në kushtën një vitë.
por sa i ka ndihmuar atij si garues ligji i sponsorizimit. Ligji i sponsorizimit na i ka lehtësu shumë gjërat, edhe sponsorat shumë po ashtu mendimin e ligjit sponsorizimeve. Dhe për ata kemi arrit si shtet me një nivel të garave kogjë të lartë. Gara ndërkombëtare është gara arshme, është javën e arshme që vjen, është në kotër të molit zi. Është në Kruj, janë gara ndërkombëtare dhe në Kosovë janë dy, në Macedoni, në Malt zi, në Sloveni, në Austri. Në varet sot mujmë me arritë, sepse kemë edhe gara këtu të kampionatit vendurë, cilat nuk do t'i humbin këtu, sepse edhe Fosku bën punën e tyne, nuk do t'i nënlërsojmë ata me punën që e bojnë. Po, cilat janë ma kryesore, besoj se do t'i marim pjesë. Cila është shpejtësia maksimale në pistë që ka arritur më këtë vetur Gazmendi? Shpejtësia maksimale është 250, ku e kom rri në Shtenberg, Çekis. Dhe ma poshtë ka në gara plët, ka në Kosovë, ka dhe në 290. Cilën e kem rri, cila u kur pista, sa u kur shpejtësia maksimale? Në Kosovë është Molika, cilën e kom arritë dhe në 225 km në orë shpejtësi. Do në thonë për ata që ti në rruga Brezovic Preovë. Po, Brezovic Preovë.